Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit të shtatë, ju flas drejt për drejt nga studia emisionit Frontal, ku kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative. Mirë, po fokusi kryesor do të jetë në veriun e Kosovës, atje ku së gjatë ditës janë kidnapuar tre pjesëtarë të policisë së Kosovës, sigurisht nga propolist e Serbisë, pra pjesëtarë të njësisë speciale të Kosovës, kanë qenë brenda territorit të Kosovës, kur të njëjtit janë kidnapuar me pas ata janë dërguar në kryeqytetin e Serbisë në Beograd. Pas pak do kemi një lidhje direkte me kolegen tim Arianit Zhegrova, e cila është nisur pikërisht drejt vendit ku edhe kanë qenë duke qëndruar policët e njësisë speciale e më pas janë arrestuar nga policët e njësisë speciale të Serbisë. Kurse pas pak po ashtu do kemi edhe një lidhje direkte me policinë e Kosovës, për shkak se ata kanë paralajmëruar një konferencë për shtyp për të treguar më shumë detaje për këtë incident që ka ndodhur, pra për arrestimin e pjesëtarëve të saj. Kurse një arrestim tjetër ka ndodhur edhe në pranë territorin e Kosovës, sigurisht, mirë po në pjesën e Podujevës, për shkak se disa qytetarë janë arrestuar po ashtu nga policia e Serbisë pranë territorin e Podujevës. Për këtë arsye do ta kemi një lidhje direkte edhe me kryetarin e Podujevës, zotin Shpejtim Bulliqi. Kurse, sigurisht se këto zhvillime që kanë ndodhur qoftë në veri, qoftë në pjesë tjera të Kosovës, kanë ngritur pak a shumë edhe nivelin e pasigurisë në vend. Për këtë arsye, do ta kemi një lidhje direkte me antarin e Komisionit për Sigurinë e Kuvendit të Kosovës nga radhë televizijës Vetëvendosje, zotin Enver Dugolli. Do të kemi edhe shumë informacione tjera, do të kemi edhe lidhje direkte dhe gjithçka tjetër, mirë po para se gjithash titujt kryesor. Forca serbe kidnapojnë tre policë të Kosovës në Leposavi që nisin drejt Beogradit sfeqle kur të kërkojnë reagimin e faktorit ndërkombëtar. E nisi me rrugovën e përfundoi me demaçin presidenti me fjalim historik në Parlamentin Evropian ngrit gjithë sallën në këmbë. Policia serbe arreston tre kosovarë në Mërdar, u caktohet edhe masa e para burgimit prej 48 orësh, ministri kërkon që të shmangen afër Serbisë. Organizatori sulmeve ndaj Kfurit del para gjykatës pritet të merret vendimi për të. Po lidhëm direkt pra tash me policinë e Kosovës, atje ku sapo ka nisur konferenca e këtij institucioni për të treguar më shumë se çfarë realisht ka ndodhur me tre pjesëtarë të njësisë speciale që janë arrestuar nga serbët. Punën dhe pasqyrimin tuaj që po e bëni edhe në veri të vendit, ku e dim që cak i sulmeve dhe i dhunës së shfaqur ka qenë edhe ndaj jush nga grupe apo individ të caktuar kriminal, të cilët dëshirojnë që të mbajnë veriu në vendit të tensionuar dhe të destabilizojnë situatën. Si që kemi bërë të ditur edhe për mes njoftimit zyrtar, pra sot në mesdit, në thellësi të territorit e Republikës e Kosovës, në zonën kufitare të veri të vendit, dyshohet se njësitet speciale të Serbisë në formë të organizuar kanë kidnapuar tre zyrtar kufitar patrulluës. Pra dua ta theksoj se ka ndodhur një kidnapim klasik nga forcat sërbe. Policia Kosovës dëshiron të theksoj se njësia policore patrulluese e kufirit ka qenë me detyrë zyrtare në pikë statike në vendin e quajtur Tresave apo Bare, pra thellë brenda në territorin e Republikës së Kosovës. Të njëjtit kanë qenë duke kryer detyrat e tyre zyrtare që të parandalojnë kalimet ilegale, që të parandalojnë grupet kriminale të shfrytëzojnë rrugët ilegale në atë pjesë, që të parandalojnë grupet kriminale të kontrabandojnë dhe të shtyjnë malla të ndryshme në Kosovë, përfshirë edhe dyshimet për armatim në atë pjesë. Besoj se këtu mund të na shfaqin edhe hartën se ku ka qenë njësia policore statike në atë pikë, në një lokacion të cilën e mbulon pothuajse për afërsisht 2 vite. Fillimisht njësiti policor në përbërje për 3 zyrtarëve kufitar kanë parë se në afërsi në atë lokacion kanë lëvizur apo qarkulluar persona të dyshuar të maskuar dhe të armatosur, e që dyshohet kanë qenë forcat e njësiteve speciale, Serbisë. Dhe me njëherë, njësitë policore, me
njësit tjera kanë shkuar në asistencë në atë lokacion, ku me të arritur në atë lokacion kanë vrejtur vetëm automjetin zyrtar dhe jo edhe tre zyrtarët policor kufitarë. Policia Kosovës përveç dërgimit njësiteve në teren, kanë njoftuar edhe gjithë mekanizmat vendor dhe ndërkomtar, kanë njoftuar edhe këforin në mënyrë që të bëhet presion që zyrtarët policor të kthehen sa më parë dhe të lirohen të kthehen në policinë e Kosovës. Policët tonë janë policë patrullues. Ata janë paqëruajtës. Ata janë zyrtarë të cilët zbatojnë ligjin. Ata janë në shërbim të vendit dhe të gjithë qytetarëve pa dallim. Ata janë familjarë, janë prindër dhe presin që fëmijët e tyre të kthehen në shtëpitë e tyre. Një kidnapim i tillë nga forcat sërbe, të cilat dëshirojnë ta mbajnë të destabilizuar Kosovën e veçanti veriun e vendit, kishte ndodhur edhe në vitin 2011 ku ishin kidnapuar 2 zyrtarë policor. Pra, kidnapime të tilla klasike forcat sërbe janë duke i përdorur në mënyrë që të mbrojnë kriminalet, të cilët janë të kërkuar nga policia e Kosovës, të cilët janë të përfshirë në vepra të ndryshme kriminale, të cilët kanë thyrë rendin kushtetues të Republikës Kosovës, të cilët kanë rrezikuar zyrtarët e njësiteve të këforit, por edhe zyrtarët të cilët janë në mbrojtje ndërkombëtare. Duke mos kursyer as juve si media dhe as qytetarë që në çfarë do forme atyre ju është nevojitur, vetëm e vetëm që të mbajnë situatën në tension dhe të mos ju parandalohen rrugët ilegale dhe të mos ju parandalohen përfitimet dhe interesat e tyre në aspektet financiare dhe materiale. Si të qoftë, policia Kosovës është e brengosur dhe dënon kidnapimin klasik të zyrtarëve të saj nga forcat speciale sërbe të ndodhur si që thashe edhe më herët brenda në teritorin e Republikës Kosovës, pra thellë në teritorin e Republikës Kosovës. Mirë po njëkohësisht sigurojmë qytetarët tonë se policia Kosovës do të vazhdoj me përkushtim të lartë që të kryej detyrat e saja kushtetuese dhe ligjore, të ofroj siguri për të gjithë qytetarët e vendit pa dallim, të shërbej si në veri, si në jug dhe si në çdo pjesë të territorit të Republikës Kosovës. Pra këto janë informacionet që kemi dëshiru të ndaj me juve lidhur me rastin e kidnapimit të ndodhur sot. Pra është edhe zëdhënësi i policisë e Kosovës, Baki Kelani, i cili të regoj pra për kidnapimin e pjesëtarëve të policisë e Kosovës, në ngjarje kjo që ka ndodhur sot në mesditë dhe me njëherë mediat në Serbi kanë publikuar fotografi dhe pamje nga momenti i arrestimit të policëve të Kosovës dhe dërgimin e tyre në Beograd. Pas këtij veprimi ka reaguar edhe Kryeministri i Republikës së Kosovës, i cili ka kërkuar posjerash edhe mbështetje në ndihmën e faktorit ndërkombëtar. Patrullimet të tyre po i kryenin si zakonisht. Për mes tyre zyrtarët policor parandalonin kontrabandën e mundshme e shfrytëzimin e rrugëve ilegale nga grupet kriminale. Por derisa po kryenin punën e tyre në zonën e Leposaviçit, tre prej tyre hasën në persona të maskuar. Qëllimi i tyre ishte kidnapimi i policëve kosovar në vendin e quajtur Tresave Bare, në vijën kufitare në veri të Kosovës. Pamjet u publikuan edhe në media, ku zyrtarët shihen me sy mbyllur, teksa pran tyre qëndrojnë specialet serb, gjithashtu të maskuar e të armatosur. Gjithë këtë ngjarje konfirmoi policia e Kosovës përmes një komunikate. Për këtë rast ka reaguar edhe ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla, i cili ka kërkuar nga faktori ndërkombëtar të rrisë urgjentisht presionin ndaj Serbisë. Serbia kriminale ka hyrë në territorin e Kosovës dhe ka kidnapuar tre zyrtarë policor të Republikës së Kosovës. Në shkelje të çdo marrëveshje e kundër çdo parimi të normave ndërkombëtare. Pas një dyshim zyrtarët tan policor kanë qenë të vendosur thellë brenda territorit të Republikës së Kosovës në pikë kontroll statik. Serbia po vazhdon të heqë shkaktar dhe gardian i së keqes në rajon e në Kosovë. Agresion dhe synim për eskalim dhe destabilizim e ka quajtur kryeministri kidnapimin e tre policëve të Kosovës brenda territorit nga forcat serbe.
Hyrja e forcave të Serbisë në territorin e Kosovës është agresion dhe synim për eskalim dhe destabilizim. Kërkojmë lirimin e menjëhershëm të tre zyrtarëve të rëmbyer policor dhe ftojmë faktorin ndërkombëtar që të dënojë këtë akt agresionit të Serbisë. Deri pas dite nuk pati asnjë informat zyrtare për këtë çështje nga Beogradi zyrtar. Pas kësa njari të ndodhur në verit e Kosovës, ku janë poshtruar policia e Kosovës dhe shteti Kosovës në këtë rast, Alianca për Armërinë e Kosovës ka reaguar, madje ka mbledhur edhe kryesinë e partisë, kurse në këto momente është duke u deklaruar kryetari Aliancës për Armërinë e Kosovës, zoti Ramo Sharadinaj. Kur ti këto zhvillime, të shënë mua të regu shtetarëve tonë që janë fitore, por në i pysh shtetarët e Kosovës, a e shtetore, arësimi i disa privilende që të lepë në veri e madhe, aqe madhe, sa me hupë Amerikën edhe NATO, për krahin e tyre, besimin e tyre. Do t'ishtë e fitore, i arësu këta privilende, në për krahin dhe në alianse me NATO dhe Amerikën. Ne edhe në luftë kur kemi qenë, do kemi përballë me kriminalitet shërbë, me regjimin e Milosevićit. Epilogu e luftës e kemë ditë, vetëm ditën, kërë ka ndërhyrë Amerika, 24 mars 99. Ideja që jemi fitus dhe po arrinë fitore dhe po shtrinë rendin dhe ligjin veri, se po arrestojnë për mirem të tekë veri, është mashtrimi luftë. Ne do të ishim fitus si për të validuheshim njësi të ushtrisë sonë në defender 23. Si kurse ata që kanë arme i valituës do të kthejeshin në avion, e ushtarë tonë kokullur në shpit. Kokullur në shpit. Ne përshkojmë ka një dopsimi, matemi, fuqisë sonë mbrëshme dhe të shkak i kurtit. Pra, i lusë të gjithë që të bashkohemi, të krijojmë masën këti, momentin këti, të ndalim kurtit, në mënyrë që të ndalim rëzicet e reja, pasojat e reja për Kosovën. Ne do të nëqojmë një deklarat, pa të dejtojmë opinion një deklarat në shumë elementat tjera, po këtër në ato thekse që i kisha të ju sot, ju falem njështë. Në fakt, në lidhje me këndabimin e policëve Kosovë... Pra ishte ky reagimi i kryetarit Aliancës për Armërinë e Kosovës, kanë reaguar edhe liderët e partive opozitare me Emil Krasniqi nga PDK-ja, e po ashtu edhe ai LDK-s Lumir Abdigjiku. Kurse në këto momente ka reaguar edhe presidenti e Kosovës Vjosa Osmani. Kidnapimi i tre zyrtarëve policor brenda territorit të Republikës së Kosovës është agresion nga ana e Serbisë. Ky akt dëshmon edhe një herë se Serbia është interesuar, nuk është interesuar për paqe e stabilitet në rajon, por për të shkaktuar destabilizim të Kosovës dhe të gjithë rajonit. Akti i sotëm dëshmon se Serbia vazhdon të veprojë me logjikën e së kaluarës, tendenca hegemoniste të së cilës kanë shkaktuar krime të tmerrshme dhe shumë viktima. Policia e Kosovës ka treguar për kushtim e vendosmëri për të ruajtur rendin dhe ligjin për të gjithë qytetarët pa dallim. Andaj një akt i tillë kërkon që reagim të ashpër dhe veprim të unifikuar të komunitetit ndërkombëtar ndaj tendencës së Serbisë për destabilizim. Zyrtarët policor duhet të lirohen menjëherë dhe pa kushte. Institucionet e Republikës së Kosovës nuk do të heqin dorë nga angazhimi për sundim të ligjit, sikurse edhe nga përkushtimi për paqe e stabilitet afatgjatë, ka shkruar presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Pra kështë reagimi presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, e cila së gjatë ditës ka pasur edhe një fjalim historik, do të thoja në Parlamentin Europian, sigurisht se pas pak do të kemi mundësi që të ndiqni kronikën që fletë pra për fjalimin historik të presidentes Vjosa Osmani, mirë po ne i fokusin vazhdojmë të kemi endë në veriu në Kosovës, për shkak se atje brenda teritorit të Kosovës janë futur njësia speciale policisë së Serbisë dhe kanë kidnapuar tre policë të Kosovës të cilët kanë qenë pra në atë pjesë duke e kryer punën e tyre, sigurisht të sivistarë të policisë e Kosovës, me qka pas arrestimit të njetit janë dërguar në Beograd, sigurisht se janë disa procedurat të cilat duhet tash të nënshtrohen për shkak se ata tash me janë kidnapuar nga shteti i Serbisë, për shkak ka pasur reagimit të mëdha duke nisur në fillimisht nga Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveqla e më pas edhe te kryeministri të Republikës së Kosovës Albin Kurti, kurse para pak qasë është pra lexuam edhe reagimin e
presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, e cila ka cilësuar absolutisht këtë veprim skandaloz nga ana institucionet Republikës së Serbisë, ka kërkuar ndihmën e faktorit ndërkombëtar që policia e Kosovës, pra tre policë të Kosovës, të lirohen më njëherë dhe pa kushte. Ky ka qenë pra reagimi i presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, por sigurisht veprimi që ka ndodhur në veri të Kosovës, pra flet pak edhe për situatën e sigurisë ose e pasigurisë në raport me pra provokimet që po bën Serbia vazhdimisht. Për këtë arsye tash në lidhje direkte besoj të takim antarin e Komisionit për Sigurinë në Kuvendin e Kosovës, një herësh prap deputet zotin Enver Dugolli. Përshëndetje zoti Dugolli. Nuk e dini se po arrin të më dëgjoj zoti Dugolli, është antari i Komisionit për Siguri, po ashtu pra nga lëvizja vetëvendosje me të do të flasim pikërisht për atë se çfarë ka ndodhur në veri të Kosovës, mirë, po si ndikon kjo në situatën e sigurisë e po ashtu edhe në relacionet në mes dy vendeve. Nuk e dini se e kam apo jo zoti Dugolli në këtë lidhje direkte, apo do të vazhdojmë informacione të tjera për shkak se ka zhvillime interesante në verinë e Kosovës, pas pak do kemi një lidhje direkte edhe nga vendi ku ka ndodhur kidnapimi. Mirë, po do të lidhem sërish me zotin Dugolli. Përshëndetje zoti Dugolli, nuk e dini se po më dëgjon? Po, ju ndëgjoj. Përshëndetje vetëm ju. Besoj që e keni përcjellur këto zhvillime që kanë ndodhur në veri të Kosovës, pra kidnapimi i policëve të Kosovës në atë pjesë. Po, fatkeqësisht ka ndodhur një akt agresioni ndaj Republikës së Kosovës, ndaj institucioneve të tua, ka mënyrë të pabesë dhe krejtësisht papritur, janë rëmbyer tre zyrtarë policor të Kosovës, cilët kanë qenë thellë në territorin e Republikës Kosovës, duke monitoruve, duke kontrolu rrugët ilegale, cilat kanë qenë të mbyllura në atë pjesë të territorit të Republikës, për të ndalu kontrabanden, krimin organizuar me kështu me radhë. Dhe në të tyrë e siper, ata janë rëmbyrë nga një aksion si duket mirë i organizuar nga forcat speciale të ushtrisë apo të policisë së Serbisë, cilat kanë pasë për qëllim rëmbimin e këtyre pjestarëve, paska se ishin në teritorin e Republikës Kosovës. Kjo është një akt të jetë flagrant i shkeljes së sovranitetit, e është një akt që mund të nxisë eskalimin e situatës, sepse Serbia po punon në dy drejtime, po punon për destabilizimin e Kosovës, e veriut Kosovës, drejtimi parë si që po duke ushqyer, duke sponsorizu bondat e ndryshme kriminale për të sulmu institucionet e vendit, pjestarët e këforit, gazetarë, kështu me radhë, dhe tash me këtë akt, si ku nuk i mjaftuan ato aktet e mahershme, tash po dën që edhe në mënyrë të drejt për drejt po të bën atakim të pjestarve të policisë Kosovës në detyrë, në kryen e detyres e tyre. Sigurisht se këto janë pamjet të cilat po transmetohen në këto momente në ekranin e televizionit të shtatë, janë pamjet të rënda kur i sheh policinë e Kosovës në këtë formë, pra ta kur dihet as më tepër raportet që janë mes Kosovës dhe Serbisë. Ju si antar i Komisionit për Siguri nuk e dini se keni bë si komision, po flas ndonjë takim, ndonjë konsult eventualisht, a duhet thirrët pra për shkak këty në provokime nga ana e Serbisë, duhet të thirrët pra Këshilli i Sigurisë Kombëtare që diskutohet për gjendjen për këto provokime të cilat siç duket janë serioze? Ne jemi duke ndjek edhe si deputet, po edhe si qytetar me shqetësim të zhvillime. Do të ju besojmë informacionet që vinë nga institucionet e Republikës, nga komunikata që donë nga policia Kosovës, nga institucionet e Republikës, dhe krejtësisht të besojmë për shkak se është një situatë kogja e ndirë, kogja e rëndë. Ne jemi të interesuar që të kemi stabilitet në vendin tonë dhe mbi gjitha sundimin të ligjit. Dhe këta pjestarë të policisë Kosovës e kështë kanë qenë duke kryu detyrën e tyre në parandalimin dhe dalimin e kontrabondës në atë pjesë të Republikës, pra ndaj krejtë që ka mund të themi është se mekanizmin dërkomtarë
pro faktori ndërkombëtar me që nuk kemi ne komunikim të drejtë për drejtë me organet serbe me Serbinë për shkak se ajo nuk e njeh Kosovën. Jën alarmuar edhe bashkia ndërkombëtare, institucionet e KFOR-it e kështu me radhë, sigurisë që sa më shpejt të ndërhyjnë dhe të lirohen këta pjesëtarë sepse ta kanë qenë në territorin e Kosovës edhe nuk kanë bërë asë një akt shkelje asë në territorin e Serbisë, por kanë qenë këndej në thellë në territorin e Republikës Kosovës dhe sa më shpejt do të liru këta e bashkësia ndërkombëtare, faktori ndërkombëtar, shtetet e bashkuara, bashkimi evropian do të dënojnë këtë akt fuqishëm sepse është një akt i cili është drejt për drejti i drejtuar kundër sovranitetit dhe integritetit të Republikës Kosovës. KFOR-i në atë pjesë të Republikës, pra në veri, ka edhe obligim edhe ligjor, po edhe moral, për shkak se derisa forca sigurisë nuk lejohet të qarkullon në atë pjesë, del në atë pjesë, po e ka edhe një obligim shtetë që të kujdeset dhe të bën gjithçka që pjesëtarët e policisë të kthehen sa më shpejt në shtëpitë e tyre edhe në detyrat e tyre. Reagimin e KFOR-it, pra obligimin që e ka KFOR-i mirë, po duke pas parasysh zhvillimet e fundit në veri të Kosovës, a mund të themi që është hedhruar pak, sa kemi hedhruar pak KFOR-in, dhe për këtë arsye ndoshta nuk ka pasur një mobilizim se siç duhet ta ketë në këtë rast për mbrojtjen e sigurisë në atë pjesë ku e ka përgjegjësi. Jo, në asnjë mënyrë, për shkak se mandati profesor i KFOR-it është që të ketë stabilitet, pasje stabilitet, prandaj edhe institucionet tona, policia e Kosovës është në zbatim të ligjit, dhe asgjë më shumë. Ju e keni pa që janë zhvillu një disa aksione ku janë kapë kriminet të ndjekur e cilë ka dyshimet bazuara që kanë qenë të involuar kryekëput në organizimin dhe dheqin asaj dhunët të pa shambull kundër pjestarëve të forit që ishin të lënduar në bitë 30. Mirë, zoti Dugollon, falenderoj shumë që ishe pjesë emisionit frontal. E ju falenderoj gjithashtu. Ishem në lidhje direkte pra me antarin e Komisionit për Siguri në Kuvendin Kosovës, deputetin e Lëvizjes Vetëvendosje, me të cilin diskutuam pikrisht për arrestimin apo kidnapimin që është bërë policëve të Kosovës në brenda territorit të Kosovës. E pikrisht në afërsitë të vendit ku ka ndodhur ky kidnapim, ndodhet kolega ime Arianit Zhegrova, me të cilin tash do të lidhim direkt për të kuptuar më shumë sa i përket këtij zhvillimi i cili mund ta pranojmë dhe ta themi se është një provokim i hapur që Serbia po ja bën Kosovës. Arianit, linja për ty. Përshëndetje Arsim, për ty dhe për gjithë shikuesit e televizionit shtat, po paraqitem me këtu nga ura e Bistricës te vendi ku policia Kosovës qëndron për kontroll. Si shtat edhe jo, veç një orë gjysmë larg nga ku po paraqitemi ne ka ndodhur edhe kidnapimi i tre policëve kosovar të cilët po patrullonin si zakonisht në zonën Trevase Bare. Sipas informacioneve që kemi marrë deri më tani, të njëjtit kanë patrulluar çdo ditë në këtë zonë dhe për shkak të rrugëve ilegale që ndodhen aty. Pas raportimeve për kidnapimin e tyre, duket që policia në këtë pikë ku po qëndrojmë ne është mobilizuar me që ka marrë një urdhër që t'i kontrolloj të gjitha veturat që vijnë nga të dy anët e rrugës ku gjenden të stacionuar. Të njëjtit po kontrollojnë edhe kamiona me mallra që po kalojnë, kurse siç kemi marrë informacione edhe kanë kërkuar të shtohen edhe disa pjesëtarë të tjerë të policisë. Nga aq sa kemi kuptuar ne, vendi ku policët po patrullonin gjin është një zonë malore ku nuk ka as qasje me telefon, kurse kalimi deri në atë pjesë është goxha i vështirë. Gjithashtu policia para më shumë se 5 muajsh ka bërë sërish bllokimin e disa rrugëve ilegale që kanë qenë të përdorshme nga serbët në atë pjesë. Dhe gjithçka deri më tani po vazhdon duke u patrulluar nga policia e Kosovës. Arsim, këto janë krejt informacione që ne kemi marrë gjatë kohës apo qëndrojmë këtu te ura e Bistricës. Si shash edhe më parë, policia e stacionuar këtu po vazhdon kontrolin ndaj veturave, kamionve që po kalojnë këndej pare.
Arjani, gjatë qëndrimit tuaj në këtë pjesë pra të Kosovës, në Leposavec, keni vërejtë që ka prezencë më të madhe të policisë e Kosovës, njësi speciale, apo dhe të këforet? Realisht gjatë rrugës derim këtu, kemi vrejtur patrullat të policisë të cilat kanë qenë tashe tre javë pas tensionimit dhe pas protestave të serbëve lokal në këto anë, pra nuk kemi parë forcat të shtuara të policisë e Kosovës. Mirë po që ka kemi parë, pak më herët parasenit të lidhëshemi këtu, ka në ardhur edhe zyrtar, si që duke të ishin nga ministria, të njëjtit e mobilizuan dhe dhanë edhe njëherë bën planin që veturat të ndalohen, të kontrolohen e pas të, më pas të lëshohen për kalim. Pra, këfor nuk kemi parë rrugës, vetëm policin e Kosovës e cila po patrullon tashe tre javë në këtë zonë pas tensionimit me të situatës në komunat verjore. Juve, policia e Kosovës ju kanë rekomanduar që të mos vazhdojnë rrugën deri te vendi ku ka ndodhur kidnapimi. Domthon, është problem rruga për më shkuat atje apo ka problem pasiguria e gazetarëve në këtë rast? Të dyat së bashku, fillimisht rruga që qënë deri në atë pikë thanë që është vështire kalushme, duhet dihet mirë territori i Leposavicit për të kaluar deri atje, me që i njëti është 20 km lartë komunës, lartë qendrës e Leposavicit, pra është në një rrugë është 300 metra afër kufirit me Serbinë në këtë zonë, ndërko gjithashtu në thanë përveç që është e pasigurt për ne, që është vështiri i depërtushëm, e madje thanë që janë edhe telefonat dhe gjithçka tjetër është e paqasshme në atë pjesë, kështu që për shkaq të sigurisë na rekomanduan që ne të mos të afrohemi te ajo pjesë ku ka ndodhur edhe kidnapimi. Arjani, faleminderit shumë për këto informacione që na solle nga Leposaviçi. Ndërkohë ne vazhdojmë emisionin frontal, mbesim sigurisht mbesim në këtë temë, për shkak se është mjaft problematike veprimi që kanë bërë forcat policore të Serbisë, duke u futur brenda territorit të Republikës së Kosovës dhe duke kidnapuar tre pjestarët të policisë e Kosovës, të cilat si që mërvesh televizionit të shtatë, për kanë qenë duke ngrënë buk në momentin kur afër tyre janë ofruar pra pjestarët të njësi specialit të Serbisë dhe i kanë kidnapuar me pas të njëtit i kanë dërguar drejt kryeqytetit të Serbisë në Beograd. Dhe ka pasur reagime të shumta nga institucionet e Republikës së Kosovës, nga përfaqësues të lartë institucionet e Republikës së Kosovës, të cilët kanë kërkuar pra ndihmë edhe nga faktori ndërkombëtar, pra faktori ndërkombëtar i cili kishte dhënë më herët këshilla që mos veprohet ashtu siç ka vepruar qeveria e Kosovës, po ja që tash qeveria e Kosovës po kërkon ndihmën e faktorit ndërkombëtar. Mirë po, çfarë nënkupton ky provokim që ka bërë Serbia në raport me Kosovën? Do të flasim me ekspertin e sigurisë zotin Nureddin Ibishi. Përshëndetje zoti Ibishi. Faleminderit. Faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e misionit frontal. Do të flasim sigurisht ju e keni përcjellur, duke qenë se keni qenë vetë edhe pjesë e policisë së Kosovës, jeni ushtarak me profesion dhe keni vlerësimin tuaj sa i përket këtij provokimi që ka ardhur nga shteti i Serbisë. Nuk e dini se mund ta quajmë provokim apo si. Po kjo është një provokim klasik, tash pa paraqitur për rastin si ka ndodhur, po mendoj ishte një gest tan i turpshëm, një veprimi pra jo policor, me qëllim ta nënshmoj, ta nënshtroj, ti nënshtroj zyrtarët policor, pa parasysh për rrethana si ka mujtë të ndodhë, por mendoj që në të ardhmen, pa ngritë kështu, policon janë të armatosur edhe duhet të reagojnë pra në vetëmbrojtje edhe po është rasti i dytë që po ndodh një poshtrim i tillë, po them klasik po përdoren. Tash kjo i përzon një kidnapimi, them nëse i referohemi informacionet zyrtare të policisë së Kosovës. Tash ato është pifjet nga ana e serbe si të zotit Petković, pasuesit pra zyrës serbe në Kosovë, edhe ato janë për prazë shumë spekulative, që thëtë të zyrtarët policorë të Kosovës kanë hynë teritorin e Serbisë, arse pa mëshme nga se ata kanë pasë sistemin GPRS dhe hartat të topografike që realisht kanë ditë orientohen në teritorë dhe nuk janë polisë kufitarë. Kjo nuk po të bëjmë një gabim, por
Zotë Bishi, po pyese, po e shoqë që jeni jashtë, nuk e dini se po arrin të dëgjojmë. Çka është dorësur, si është dorësur të veprojnë policia e Kosovës në këtë rast? Ju thatë që ata duhet të jenë të armatosur, realisht ne po shumë që ata kanë pasur armë, madje armë të gjata. Si është dorësur të veprojnë policia e Kosovës në këtë rast? Po, ata mund të jenë pra të kam mujtë të binë pusion, pa parazyku për rastin, por ata janë të armatosur, e shdojë do të jenë them vigilent, kur ka të bëjmë levizje në brezin kufitar, edhe normal, ne për referohemi gjithë herë asaj që ata kanë qenë në teritorin ton, pra në teritorin e Republikës Kosovës, edhe normal që ata çdo provokimi është dorë të paraqitet nëse i referohemi bazat e reciprocitetit në përdorim, që nënkupton përdorimin e mjeteve dhe në them kështu lejuar pasi gjyqtarët policor kanë në përdorim edhe gjitha mjetet, kanë edhe armën e zjarrit, kështu që unë për referohemi në bazat e pistoj, ata thosht të veprojnë në njërë të reciproke, edhe bazat soj sa unë e pash, ishte një formë një bizotrim, po ta shumë vështia të konkludohet se sa zyrtar policor kanë qenë nga palja sërbe, këtu ishin tret zyrtar policor këvitarët tonë, por nga palja sërbe nuk e di sa, pra mund të flasëm nga një situatë e një pusije, që kanë mund t'i zonë në të papërgaditur në flagrancë, por mendoj që zyrtar policor në gjithë qëta rase, së mos kur kajtë bëdë me pjesën e kufirit, do t'jenë shumë vigilant, ma të përgaditur edhe të reagojnë me vëdhëshmëri që mos binë ma pre edhe viktim e provokimeve gjithësirë të këso veprimeve në shumose nga zyrtarët polisorët një regjimi sërbë. Të fjallurë që ata përdorin gjatë arrestimit janë 8 në shumose, 8 fyës, edhe normal edhe vetë veprimet, por si do që tjetë, mendoj që në të armën dohet zyrtarët policorë tonë në kalonë e trajnime, që në së mos në pjesën e zonët së kufirit të kjenë gjitha masat para prake, edhe normal me gjitha masat e sigurisë të qasën dhe tyres, nga se mund të prapë të ndohë se kjo është rasti e dytë nga viti sa unë sa më kujtohet viti 2016. Zotë Bishi, ju thatë që nuk dim se sa pjestor ka qenë nga pale sërbë, mi po e dim që kanë qenë 3 pjestor të policisë e Kosovës. A konsiderojnë që janë pak 3 pjestor të policisë e Kosovës të qëndrojnë pra në një teritor që është problematik dhe ofër kufirit me Sërbin? Po tash, dëra po them barët se si ata janë rënditur, nuk mund besoj se janë vetëm 3 zyrtar policorë, ndoshta ka qenë një patrulli e zyrtarë policorë, cila ka mund të patrullon një pjesë të kufijës apo vijës të kufijës, po jo dhe të jenë, them, në formacionin e plodhë. Por gjithës e si kjo rast të regon që në situata që është regjionar raportet asarume dhe së domës tendencët e sërbe, pra ekstremizve sërbë, këtë rast edhe zyrtarë policorë sërbë, atërë gjithës e si dohet edhe të shtohet edhe numëri i zyrtarëve policorë në njësite më të përforsume edhe në numër, edhe në pajisje, por edhe normal edhe masat sigurisë të vëzhgimit, me qëllim që mos vinë në një situatë të tillë, gjithsesi a ka qenë pusia, po ka qenë një formë, zonja në flagrancë, në krahasim me raportin e forcat, është pa parazgjykim, po si do të jetë, ky rast edhe rasti 2016 të tregon që ne duhet të ndërmarëm masat të trajnimeve shtesë për policit kufitar, edhe normal detyrë, kur dërgohen detyrë, çdo herë dërgohen në përpjestim që sështë në numër më të madhë, mu nga kështë që mos të mbizotrohen nga ndonjë njësit apo grupë i organizuar i policëve, si kur që ndodhë i kërë rast të sërbisë. Zotë Bishi, falënderoj shumë që ishe pjesë e misionit frontal. Respekt.
Ishim në lidhje direkte pra me Nureddin Ibishi, ndërkohë në veriun e Kosovës ka qëndruar sot pasdite ministri i punëve të branshme Xhelal Sfeçla, ai ka arritur në pikën kufitare në Jarinjë, pra thuhet se është nisur me urgjencë pas kidnapimit të tre policëve kufitarë të Kosovës nga njësia speciale e policisë së Serbisë. Ka pasur edhe arrestime tjera të kosovarëve nga ana e policisë së Serbisë, pra tre qytetarë të Kosovës nga Podujeva janë arrestuar gjatë së mërkurës në pikën kufitare në Mërdar nga policia e Serbisë. Për ta është vendosur masa ndalimit për 28 orësh. Ata do të mbahen në stacionin policor në Kurshumli. Akoma nuk janë bërë të ditura shkaqet e arrestimit të tyre. Ndërkaq, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës së Republikës së Kosovës apelon qytetarët e Kosovës që të shmangin kalimin nëpër territorin e Serbisë dhe të përdorin rrugë alternative për udhëtim. Dhe për të diskutuar për arrestimin e tre qytetarëve nga Podujeva, pra të cilët janë arrestuar në pikën kufitare në Mërdare, do të lidhem direkt tash me kryetarin e komunës së Podujevës, zotin Shpejtim Bulliqi. Përshëndetje, zoti Bulliqi. Përshëndetje. Faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e misionit frontal, po diskutojmë për arrestimin, fillimisht diskutuam edhe për arrestimin e tre zyrtarëve policor, mirë po janë arrestuar edhe tre qytetarë në pikën kufitare në Mërdare. Po, është vërtet që në mëngjes sot kemi marrë një informacion që dy qytetarë të komunës Podujevës janë arrestuar në pikalimin kufitar në Mërdare, mes Kosovës dhe Serbisë. Më pastaj më vonë ka ardhur një informacion tjetër që është arrestuar dhe një tjetër qytetar i Kosovës. Dhe me të marrë lajmin, domethënë normal, pas shqetësimit që marrëm, për këto veprime për të njënshme të cilat janë kamerën në pikat kufitare të Kosovës, ne vëmë kontakt një drejt për drejt me institucionet përgjegjëse sigurisë, por edhe me familjet e dy qytetarëve të komunës sonë, dhe nga informatat cilat kemë nga familjarët e dy qytetarëve tanë, të dy janë nisur, domthonë, në drejtim të Gjermanisë, dhe pasi kanë kaluar vijën kufitare, dhe kanë kaluar gjitha ato kontrollat e nevojshme, më pasaj thot jenë ndaluar nga një makinë civile, dhe ato është bërë arrestimi tyre, dhe nga informatat që kemë, tashmë atyre është shqiptuar masa para purgimit për 28 orësh, dhe si pas familjarëve gjithnjë po themi, që të dy ata qytetarë nuk kanë asnjë arsye të vetme për të ndaluar në këtë rrugtim tyre në cilin kanë bënë në për teritorin e Serbisë. Si do qoftë, mbetet që institucionet përkatëse do mund të merren në rastin edhe vërtet të sqarohen të gjitha gjanat që lidhen me këtë rast. Gjatë, zoti Bulliqi, besoj që në momentin kur janë arrestuar, ata ju është dhënë një arsye pse po arrestuan. Nuk e di nëse keni informacione arsyen sepse ata janë ndaluar? Ne nga ajo që diskutum prapë, po thëmë, familjarët e tyre, e vetëm ja arsye thot që jo ashtë thonë atyre, thot, është pse jene shqiptarë. Kësisoj më tanë për mes një komunikimit cilin e bëra me ta, dhe po dyshojmë shumë që kjo është në vazhdim në akmarjeve, cilat po bënë për shkak të status së kryuar në veriun e vendit, dhe si pas gjitha gjasa, dhe më humë, tash edhe rasti i dytë, që rezultoi gjatë ditës me arrestimin e policëve tanë brenda territorit të Kosovës, domethënë Serbia është interesuar që të destabilizoj situatën, prandaj besoj që edhe ky rast ku na dore, po edhe rasti me tre policët tanë atje, në detyrë, domethënë bëjnë mjaftueshëm e kuptuar që faktikisht qëllimi i tyre është që të destabilizojnë situatën, prandaj sigurisht që në këtë kohë nevojitet një sysilësi me madhe dhe unë e kërkoj nga gjithë qytetarët tanë që mundësisht t'ju ikun kësaj rrugë gjatë këtyre ditëve, me që situata është pak sa ma e asaruar dhe sigurisht që t'ju ikun provokime o ndryshme cilat mund të vinë nga pala sërbe përkasë shtetisa.
Por me gjatë të besoj që levizet e qytetarëve, sidomos të atyre të cilët kanë ardhur në Kosovë dhe duan të shkojnë përëndim, apo në Sjeltas, nuk besoj që mund të ndale. Çfarë mund t'ju themi atyre? Unë mendoj që duhet shmangur këtyre rrugëve për mes Serbisë, gjatë saj periudhe kohore. Besoj që kemi mjaftu shumë rrugë tjera alternative, pambarësisht që gjatësia rrugës mund t'jetë pak ma gjatë. Mirë po duke pas parasysh që ne po shumë që cilat janë tendencat e shtetit sërb, tendenca e tyre është edhe të hakmiren për shkak situatës që shkriun veri, po njëkohësisht edhe të pengohet qarkullimi i lirë i lëvizjes së qytetarëve, cila është e drejtë e gjithë qytetarëve tanë. Prandaj unë ftoj nga këtu edhe faktorin ndërkombëtar që të involvohet në raste të tilla, për arsye se shtetet fqinje duhet të krijojnë kushtet përshtatshme për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe mallrave dhe sigurisht që të filloj procesi i stabilizimit të kësaj situate e cila është të juve gjatë ditës së djeshme dhe ditës sotshme po me këto veprimet njanshme të Serbisë. Po, mirë zoti Bulliçon, të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit frontal. Faleminderit. Ishim në lidhje direkte me kryetarin e komunës Podujevës, me të diskutuam pikërisht për arrestimin nga anë autoritetet serbe, tre qytetarve, dy nga ta pra nga Podujeva dhe sigurisht arsye sepse ata janë arrestuar, si që në tha zoti Bulliçi, si që kanë thënë familjarë të shtirë, se ata janë shqiptarë. Mirë po si që duket, kjo është një veprimi sinkronizuar e autoritetet të Serbisë, përfshirë pra arrestimin në Podujevë, pra në pikën kufitare në Mërdar, e po ashtu edhe arrestimi i policëve kufitarë në veri të Kosovës. Për këtë arsye, do të kam ftuar në sodin e misionit të frontal zotin Fatmir Shahulli, të cilin në përshëndes dhe falenderoj që... Falenderoj të arsim, mirë dita. Mirë dita dhe falenderoj shumë që i erdha. Falenderoj të për ju shpërtesim. Juftuam për të diskutuar, sigurisht, besoj që ju keni informacione pak më shumë se sa one, dërë ata se qëfar ka ndodhur në veri unë e Kosovës. Në gjarë shumë e rëndë kjo e sodit. Është një poshtnim jashtëzakonshëm, një kidnapim klasik i informatat që ne i posedojmë, janë i njësi speciale të gjandarmerisë sërbe. Do më në njësia speciale e gjandarmerisë sërbe e ka bo këtë kidnapim të policëve tanë. Nuk është hera e parë, ju kujtohet, kemi pasur para disa viteve edhe një rast në Podujevë. Po, po, po. Kur në atë periud ju kujtohet edhe kryeministri, poshtnoj kje dhe policëton, që ju kam poshtnua ta, e pëse së poshtkoni atje. Kryeministri aktual. Po, kryeministri aktual dhe disa deputet të levizit vetë vendosje, dhe sot i pyëti ata që shpinjen vehtën sot pas atyre fjalve që i kam thonë atëherë. Unë duhet që një respekt veçant nga kjo studio e respektuar e juveja, për krejt pjestar të policisë Kosovës, të cilët janë emblema më fuqishme e pavarësisë Republikës Kosovës dhe shtetit tonë. Po, veç fotografi që në ardhen në mediat në Serbi. E kam një porositë jashtëzakonshme kështu për ministrin e punëve të mbrojtshme. Nëse një dentist ka ardhë dhe do në ta udhëheqë ministrin e punëve të mbrojtshme, atëherë ne si shtetë duhet vërtet të pyesëm vetëm ku jemi. Ministrin e punëve të mbrojtshme do të udhëheqë njerëzit si kur zotnit që e patë më herët, zotin Nuredini Bishi, dhe njerëzit ekspert të kësaj fushë, sepse Ministria Punëve të Mbrojtshme ka diapazon shumë gjerë. Nuk mundet një dentist të udhëheqë Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, pavarësisht meritokracisë dhe çështjeve të tjera, veçanërisht një njeri që i ka gjuajtur policë e Kosovës dikur në për protesta në format tila. Por arrestimi i policisë e Kosovës nga ana e Serbisë nuk ka të bëjë me ato se kush është minister. Dhe më thonë, kush do Nuredini Bishi me ka minister, nuk ishë mujtë minor një veprem të autoritetet të Serbisë. Nuk jemi të sigur që nuk do të ndalën. Nuk jemi të sigur. Jo, për arsye se operacionet policore kërkojnë menquri, kërkojnë përvoj, kërkojnë profesionalizm të jashtëzakonshëm. Dhe kë moment, unë jam shumë i bindur që këto atribute, profesionalizmit dhe të gjërave të tjera nuk i ka Zotis Fesler, kurse i kanë shumë, natyrisht Nuredini Bishi dhe shumë të tjerë, që janë ekspert të fushave. Pra ndaj po thëmë, unë nuk jam i sigur që do të ndodhë të kjo që në ka ndodhë sot, që me hy gjandarmeria, njësi specialet gjandarmerisë sërbe,
me hyn teritor tonin, me na i kidnapue policë, jam shumë i bindun që po të ishte një profesionist në kryet të Ministrisë Punëve të Brendshme, nuk do të ndodhte. Prandaj, dorëheqja e tij është marrë, ai më sot më shkuat tash po shkoj në Leposavic që po po këshyri. Po jo, këto janë edhe me çështje që është një fjalë popullore, po s'po e përdori se është e rron, por kjo është jashtë çdo mase e formës, se nuk është hera e parë që po na ndodhin këto çështje. Prandaj kërkohet dhe dalin edhe thojnë tash duhet me reaguë, thot Amerika, se dëgjova dhe atë Dugolli këtë deputetin. Po, ju po thoni me reaguë Amerika, me reaguë Bashkimi Evropian e tjera. Po, ata kur po i thonë, hajde koordinohemi, ju po thoni na muimi vetë. Edhe tash kur po na ndodhin këtu gjëra, po lipni koordinim. Dëgjo, këtu diçka nuk është në rregull. Veriu i Kosovës kërkon zgjidhje politike, arsim. Nuk mundet me pendrek dhe me policim u rregullu. Nuk ka shans kjo çështje. E këna arrestu një kriminal, dia par dia, kur arrestu më, pra e arrestu më... Mësë po të rëtë Radoj Qiqë. Po bre se buna hajgare në një emision, ata policia murën pyetje, se me ndojshin që vërtet këmë full me ta. E përme, asë su kam Radoj Qiqë e qëtë ka thyrë? Po jo më ka qanë në skenim i emisionit, kështu, po qëfar dhe Radoj Qiqë. Po nejse, kjo është çështje që mirën edhe me këto punë, mirën me mua, atë kathirë, asë kathirë, jo, nëse të kathirë, për me, është dashtë më marrë aty në pyjtje. Jo, morë, po më kone vërtet, nuk ka problem, po a i su një i kënë mikrofon, a përshë sa mirë po një në une, po nejse. Po si do qoftë, ajo që unë dëshiroj ta them këtu, është që dorëheqja është një akt moral, maj vogli. Cilin duhet të bëndë të sot, tash. A duhet të jabë dorëheqje Ministri Punëve të Brendshme, apo drejtori i ri i policisë? Ja, Ministri Punëve të Brendshme duhet të jabë dorëheqje. Drejtori i policisë është drejtor i gjitha departamenteve të cilat i udhëheqë aji. Ky akt i takon ati, aji duhet të jabë dorëheqje. Bile, mi këshyrë pak ma realisht, në ashtë të shkën zinjiri dhe pak ma largë. Sepse kjo është... Ullet e pushtë, më naltë problem. Kjo është ofendim i jashtëzakonshëm që ju bo shtetit tonë. Është një poshtnim i sovranitetit, dhe gjë nësë ata kanë hymë rena, se ta është do të me pritë këforin që ka pëthet. Se ata i kanë do drona, një farë topografie, edhe kanë me në apru fix kujen marë. Unë po i besoj qeveris edhe policistë Kosovës që vërtet është qështu. Qenë futu brenda teritorit? Por qenë hiata brenda teritorit Kosovës. Por jam shumë i bindun që në momentin kur t'i shohëm topografin që do del këfori, sepse ata janë për kufi, i kanë dronat, i kanë të gjitha mundësit teknologjike për këtë punë, dhe kur t'a shohëm qartë, sepse nëse i ngojmë Serbin që ka pëthënë, ata pëthënë një hikë ta, dhe në Novi Pazar, ka pas kanë shku edhe me uniform, pra do t'a presëm, po unë deri sa erdhat e ju nuk pos asë një reagim, asë bashkësisë ndërkombëtare, asë këforit, asë të ambasadës Amerikane, asë të askojtë. Qa do të kjo? E në ora 12.38, ata e në kidnapuat. Kjo do me thonë që ose po motin pusa, edhe që i thojnë një farë balon se mi bo, ose ka diçka që sepse dhe do sankcione, sot nuk kanë do farë masash për sankcione. Tjetër, e kom një rast jashtëzakon shumë, arsim. Kanë ndodhë arrestime mrena një of ditët shumë njerëzve shqiptarë ka vinë prej për rrugës nej. Institutit tonë ju ka drejtue, për shambull, familia e Rahim Musliut, është i Mitrovicës Veriut. Që për qka është arrestuaj? Nëse mundet mi marë kamera, kjo e ka një automobil, edhe në këtë automobil është Shqiponia që të poshtë. A, po. Dhe kjo ka marë 30 ditë burgë me vendim të se këtu që ku gjindën, e kena topografin ku gjindët në Burg, në Beograd, 30 dhe tja kanë dhonë për këtë që ku kemë vendimin. Po, këtë edhe njerë automjetin në flamë? Po, automjetin, që e vesh një sekundë, që kjo është automjeti. Po. I tina? Po, mirë. Dhe, për këtë arsye e kanë futë në Burg, edhe thëtë në vendim. Më ka thirë familja e tina, duke di që i kemë zyret në Beograd,
e kemi bot malle këtë punë, dhe besoj që për këtë çështje drejtë vuçiçi në kabinet tina ja kemi dërguar që është e mundshme për këtë arsye mi arrestuar njeriu, as ka qenë pjesëtar i UÇK-s, asgjë. Domthonë vetëm pse e ka pasur shqipun në atë pjesën e përparme të automjetit. Në Haub, që thonë. Sot i kem arrestimet që pat këte që tha zoti Bulliqi në Podujev. Edhe është e vërtet, ne kemi munduar përmes disa formave tona ta dim që ves pse jeni shqiptar kena me Yushtimburg. Pra, në këto rrethona, unë besoj që organet e inteligjencës Kosovës janë të informuar shumë mirë çka është ka ndodhur. Prandaj operacionet kur nuk u dosh mi dërguve se ta tre vet atje. Sepse në veri është gjendje jashtëzakonshme, dështëmoste nuk dështëm me bile në atë pozicion ku është i pakalueshëm, është shumë i vështirë me kaluën. Një herë më kon kom dhe atje dhe di çfarë çysh është, domon shumë i vështirë. Për kalim. Duhet me rrit kapacitetin e policisë sepse ti ke punë me një shtet i cili mendi po plet me bo probleme të tjera. Ndryshe ndodha ajo që ka ndodhur sot, domethënë kidnapimi i po pra, kjo është kidnapim klasik. Ju thatë që keni përmendur zyrën që keni në Beograd, tash pas orës 12 tek ne, a keni informacion për shembull për policët tonë të Kosovës që janë në Beograd? Janë drejtuar për Beograd. Po. Vetë që janë drejtuar, po tash janë. Ata do dalin para gjykate. Mos kofshin dal deri tash. Po. Nëse kanë arrit, besoj që kanë arrit, do dalin para gjykate dhe me siguri që për këtë çështje, qysh kanë marrë për këta që po ju thuajnë vetë pse jeni shqiptar po ju dënojmë, edhe për këtë çështje ata do të marrët në por jam shumë i bindur që shtetet e Quintit edhe ambasadori amerikan Christopher Hill në Beograd ja ka bë me dije zotit Vučić që kjo që ka ndodhur duhet shumë shpejt të rregullohet, sepse e pa më njëherë vendimin e qeverisë që mallrat e Serbisë tash mos të hynë. Se dje ishte vendim, apo thjesht veç informacion që nuk... Nuk e di, po e posh dikun që... Po ishte si lajmë, po nuk e di nëse ishte vendim. Nuk e di a ka marrë vendim, por e posh kjo ministria ndërmarsisa, nuk e di cila Rozeta. Dhe, domon, a i shef pasojat, tja është zakonshme. Pra ndaj, neve në nevojitet arsim që është tje cila ka të bëj një zgjidhje e shpejt politike për veriun e Kosovës. Sepse, këto e në pasoja. Napi burgosim se mbeta ato e burgosim një kriminel, ti njoha burgos të nesër me një kinja i qinqasi. Në mëllë janë dëvazhdu shumë ata. Kjo kërkën, na nuk mundu me ju arrestu 40 njësër. A ka rëzik ose mundësi që autoritetin Serbit pra të kërkojnë shkëmbimin e të burgosur? Pa, nuk jena në luft, më kjo rëb luftë. More, në si jem në luft, po që raj pohin teritorit Kosovës për të arrestan. Në mëllë, lirimin e policëve në këmbim të lirisë së këti Serbit që sëtë... Nuk është veçaj Serbë i arrestum, ka dhe të tjera. Po, veç ndodhe kjo masë... është e vërtet që lista Serbë ka kërkua këta që përthën jo të lirohen e tjera e tjera. Nëse kam bu me këtë pretekst, që atërë kjo është për dënimin më meritor që mundet me konë ndaj Serbis, vërtet Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian dohet mi dënua në njërën më të rrept të mundshme për këtë akt i cili ka ndodhë. Por, që të besojmë në këtë, që të themim, në këtë që Zoti Christopher Hill dhe ambasadat e Quintit në Beograd do t'ja bëjnë me dije Vučićit që kjo çështje, sepse unë e kuptova që Vučić ka qenë në momentin kur kanë informu për këtë që ka ndodhë sot kjo, pas ka qenë në përvjetorin e pavarësisë të Rusisë në ambasadë ruse dhe kinëse me ashtë shpejtësie pas ka lëshua të farë takimi me shku me kësirë qka ka ndodhë. Kështu që mund tjetë kjo një farë loj, që me thonë, një farë scenario, kështu një skenar i cili kërkon me siguri që është për diskutim, por ne duhet më marrë me vetë vetën. Ne kemë problem arsim në veri, jam ditë për ditë atje, jam ku e shë situatën, unë po e lusë këtë qeveri, zgjidhni politikisht këtë çështje. Nuk ka zgjidhje tjetër atje. Ose, nëse jena të gatshëm për me hinë luftë, atër du të me hinë luftë. Nuk shëh tjetër rrugdalje. Këta du të më ullë me Serb lokal dhe këtë çështje me regullu me zgjidhje politike. Qysh me zgjidhje? E para, du të më shku mu taku me përfasius politikë tyne, që ta qenë. E apesot një unë e LP i veriut, dhe keme në ngullë, flamurin e Serbisë në qeveri... Po, po, e... A shëfdi ku shkën të qmenduria?
Pa e din mërë këta bura që këtu kam vdek njerës ka dëshmor të kombit për këtë punë menar me në gjithë flamurin e Serbis midis. Po mundet me dalë dikush ati djallet mja dhez në e farë muhabeti. Edhe ku del puna, thani? Do onë, këtu e më provokimet shëmtrona. Jem provokimet ja zakonshme. Pra ndaj duhet kryeministri, kryeqëvendari, presidentja, me shku në veri, me i thira ta përfasurës politikë, mu unë qysh jemu në ti. Tregoni që ku i kemë muhabetet. Na pidim, po duhet mu ullë me full. Kjo. Qëre, qëta mujna me krye meherë, qëta nuk mundemi me krye. Këta mundem pak ma vonë, këta mundem kështu. Kështu fillon dialogu. Dhe qëtësohet situata, për në ryshe, unë ju them me siguri që qytetarë në veri janë pletarmë. Adin, sepse ata që po dalin me maska, a i ke po? Edhe ata me fantom kanë krye. E me ato, ata për një të mirë nuk dalin, apo beson ju që ata e në parmatosuna? Unë djekëm pa veturat në veri të këtyne policëve tonë, masi që arrestuan që të kriminelin, i gjushin me tulla këta sërbë dhe ikshin policia i këpër i tyne. Dhe gjë sovranitetet nuk shtërjet të ikë. Filan, ka dalë, njeri që në poljet, dikur i që në krytarë, dhe kështu shtërjet sovranitetet. A që shtu po shtërika? Po. Hajde shkojnë a kur dushin e ti, 24 orë. Dhe gjëmë, është situatë shumë e rëzikshme. Dhe betohëm, nuk është situatë normale. është shumë e rëzikshme. Normale nuk është, po s'kisha thonë shumë e rëzikshme. E rëzikshme është për arsye se unë mendoj që atje ka grupe shumë të rëzikshme. Të cilat ka njësë kjo qeverimi arrestu, ka arrestu atë kriminalin? O, sa du është arrestën, besëm që nuk është ashtë të qysh po parasitët. Nuk kryet puna me arrestimin e 2-3 kriminalve. Jo, 2-3 po 30. Atje lypet zidhje politike. Ape kërkën Amerika qëto? Apo thëtë zidhje politike? Nuk mundet në ryshe. E ofroj Albini në mundësi se si mund të zgjidhet situata në veri. Nuk vetët mu Albini për këto punë, ato 5 pika që... Albini është kryeministri i Kosovës. Ajo është kryeministri i Kosovës, po për këtë qështje javënën në qep zogut ato 5 pika që i ka bo, se ja ka bo me di Amerika dhe Bashkimi Evropian, cilat janë pikat e... me cilat këtë dohet, këtë nuk o deskalimi situatës me ato pika. Këtë tha dohet me pru ligjin dhe rendin veri. A ke e para? E dyta tha mu arrestuve qëto bondat, ose me shku për Serbia. A mduket kështu ke? Po, këto tri, EU, Lexi, Kfori dhe Organet e Sigurisë Kosovës mi bo një vlerësim për këtë qështje. E katërta, dita e zjedhjeve mu bo, po nuk të vetë mu Amerika dhe Bashkimi Evropian ty. A i ti ka bo ty nohër, je shkua, ke nënshkrua, dhe ti duhet të përmbosh vetëm atyne. Nuk të njefaj. Pse na i futën sëtë masat për Bashkimi Evropian nëse ato 5 pika kishin marrë në... Nuk na futën masat. Jo, jo, sot e kje. Jo, stana tha që nuk ka. Masa janë, nuk janë sankcione. Janë masa, alo se kanë që qërtime, a qështu? Po, anë, qërtime nuk është se... Po, anë, qështu ja këtoja po vetin asë qefin, kemi janë situatë kur shqiptarët në veri, në dijen, asë pasigur që nuk ta mërmenja, do mon, me dollë dhejtë dera e shpizt vetë, ka frikë. Kjo është rëzik i madhë. Duket se për paracet pak ma rëzik se sa që është veri ju i Kosovës. Nuk e paracet, unë e jam atje dhe për shë situatën. Besëm që ju i keni gazetarët, ju ku i qove gazetarët. Pse të gazetarët nuk e kanë marë policia me që u din vend gjarës? Ku kanë do dhe rasti? Për dy arsuje, para rrugër shumë e kiqe që... A i besëm ti policisë, pra, që për ato dy arsuje është e vërtet që ajo? Unë për tëmë të presën topografin e këforit. Qa më në atërgojë ajo? Ajo ka më në atërgojë realitetën. Nuk ka të rrënë e rëdolovere. Ka më në atërgojë realitetën e sakt qka ka ndodhë. Po dhijet, i afund teritorinë e Kosovës. Që këta kanë gjatë ongërë shqim, a tha kështë është? Ta tre. Besomni që dronat e këforit, gjdo gjonët edhe ato që flëtërojnë, i shohen. Nuk mundet me i kësa punë. Se nuk i pohën këfori, Qëta dronat e këforit, që si ponë policë që po futën. E po tash do të mikësirë, përse ta po ne do të shofëm qëfar do të ketë këfori kur delë, pëse s'ko halë pa dolë me një komunikatë. Po se ka përgjëtësi, sigurin... Por dëgjëm, nëse na prej ores 12:38, ora 18, nuk kemë... Se 38, po thonë. Po qash fikë, sa të rinë këtë napurë. Sa të rinë 12:30, për shamullë. Po mirë, po qash e gumë në ura. A është ma mirë me thonë fikës këtë? Po, ma mirë me kojë sakë, ta përdojnë po. Ty të kemë profesor të gazetarisë dhe ty në mësën, fikës me konë dhokë të kështu... E vërtet, saksia është njëra ndërë elementet pësuar të lojnët. Meta janë kryë, a i fikës e... Pra ndaj, duhet me konë të sakt në determinimin e asaj që e themi.
të presim kvorin, kur de laj, unë jam shumë, qysh me thonë, ma shumë i besoj NATO-s për këtë çështje, se këtune, se këtu ka dhe pak politikë, se Zoti Svesla mundohet me eskivu atash përgjithsisë qeveritare që ka. Unë, në emën të institutit për afirmimin e marrëdhënieve ndërtetnike, po i thëm, jap dorëheqje, ki përgjithsi për këtë punë. Kush do tjetër, po të ishte profesionist i fushës, ministris, po, e mos të ishte dentist, unë jam shumë i bindur që këtë çështje nuk do të na ndodhte. Jam i bindur që nuk do të na ndodhte. Nashta ka ndodhur rasti të ngjashme, e përmendat ti, po s'ka pas dorëheqje asatherë të ministrave të punëve të brendshme. Gabim, u dosh me dorëheqje. Shumë gabim është, edhe atëherë kur ka ndodhur. Me të ndodhë, me të poshtnue, në teritor tonën, me të hi, gjandarmeria, Serbis, kjo është poshtnim. Ti po thue, unë e pimbroj sovranitetin, unë pimbroj integritetin territorial, për që ta po thue, ne këna nëgjith flamurin në Leposavec, me atë kryetarin me trenerka. Do ma honë, kjo është qmenduni, është qmenduni pe i Serbis që i ka shku në men, me hi në teritor të Kosovës e me kidnapu polis. Prandaj un po e pres prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, KFOR-it, NATO-s reagimin. Deri në këtë moment, nëse ka, mirë shkon me pos, po nuk e di si ka reagim deri tash. Jam e kam një pikpyetje të madhe çka ka ndodhur. Çka ka ndodhur, çysh ka ndodhur? Sa mund të jetë diçka tjetër përpos asaj që na e dimë? Jo, un nuk po rezervoj na të them se i kam informatat për aktivistave të mi. Që janë? Të institutit. Jo, nuk po rezervoj na, më thon se mund të më marr konotacion tjetër, zona nëse ka diçka jashtë asaj që na i dimë. Ajo rrugë alternative, po? Ku është, ku hyn mollrat ilegale prej Serbisë që po i bojnë këta qita farë manipuluës e dresjet që po i bojnë këtë punë, si duket, aty nuk është bashkë qartë ku është pika kufitare. Dhe thoni që polis... Jo, nuk e di, nuk e di, nuk e di. Po, jeni të e thonë që ta në sabonu. Jo, unë po thëmë që vetëm e kam informatën, po nuk po duhe me bo kur farë pikpytje, sepse nuk e dim edhe na sakt se e në konë dy aktivistët tonat, të më honë me njarën me këshyrë dhe me bisedua me faktorin ndërkombëtar për këtë çështje. E presim KFOR-in, e presim dënimet që këto do më reagimet e Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Në atë moment do ta dim të vërtetën se nuk e vërteta është që shpëtojmë edhe në na që e shohëm prej prizmës tonë. Por e vërteta është si neve na kanë kidnapu tre policë sot. Dhe kjo rrjedhimisht prodhon çështjen që Zoti Svesla duhet t'i jap dorëheqje automatikisht, ministri i punëve të brendshme. Po. Mirë, unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit Arsim dhe Pejush. Ndërkohë, shikues të nderuar, ne vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera. Mirë, po para se të shkojmë te presidenti i Republikës Kosovës, të njoftojmë shikuesit se organizatori i sulmeve ndaj KFOR-it pranë veri të Kosovës, ku janë lënduar disa pjesëtarë të KFOR gjatë protestave në veri të Kosovës, ka dalur para gjykatës, ndërkohë ende nuk është marrur vendimi për të nëse do të vazhdojë në paraburgim apo do të lëshohet në procedurë të rregullt. Ndërkohë flasim për presidentin e Republikës Kosovës, e cila sot në Parlamentin Evropian ka mbajtur një fjalim historik. E ka nisur me rrugovën e ka përfunduar me demoçin fjalimin e saj. Për herë të parë tinguj të himnit kosovar po jehoni në sallën e Parlamentit Evropian. Vendi i ishte ndar edhe flamurit të Republikës së Kosovës. Gjithë ky mobilizim u bë për fjalimin e parë dhe historik që do ta kishte në foltorën e Parlamentit Evropian, presidentja Vjosa Osmani. Para sallës së mbushur për plot doli shefja e shtetit kosovar, fjalët e para të së cilës ishin të padëgjuara e u than në tri gjuhë: Liri, pavarësi, demokraci. Me fjalimin e presidentit të parë Ibrahim Rugova nisi paraqitjen, duke kujtuar edhe njëherë vizionin që pati. Këto tri fjalë të fuqishme nuk ishin vetëm fjalë të shqiptuara me pasion dhe në vazhdimësi nga ati themeltari i Kosovës, doktor Ibrahim Rugova. Këto në fakt kanë qenë vizioni popullit të Kosovës. Sot ai vizioni i Rugovës, heronjve tanë dhe popullit ton është realitet. Kosova sot është e lirë, Kosova sot është e pavarur dhe Kosova sot është një fener i demokracisë. Disa i mori me vete e të tjerë kosovarë që treguan suksese në botë, Osmani si harroi në fjalimin e saj.
E mbetur vetëm, e pandim dhe në kërkim të bashortit të saj të dashur. Fahria mund të kishte zgjedhur të dorzohej, por ajo zgjodhi të luftonte. Ajo e ktheu pikëllimin në motivim. Ajo e ktheu dhimbjen në vendosmëri. Sot Fahrie Hoti zotron kooperativa Krusha, një vend fuqizimi që nisi zhvillimin ekonomik dhe fuqizimin e grave përmes angazhimit të tyre aktiv në fuqin punëtore në një fshat në Kosovë. Osmani në Parlamentin Evropian u zotua se do të mbrojë të drejtat e serbëve në Kosovë. Republika e Kosovës është shtëpia juaj. Do të bëjmë gjithçka që mundemi që të sigurohemi se ndiheni të përfshirë. Mbështetje ofroi edhe për shqiptarët e Luginës së Preshevës, derisa vazhdimisht foli për rëndësinë që ka që Kosova të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. We are here by your side and we are part of this family. Ne jemi këtu pranë jush dhe jemi pjesë e kësaj familje, sepse një Evropë e tërë, e lirë dhe në paqe është e mundur vetëm kur jemi të gjithë këtu, në këtë parlament, si të barabartë, duke promovuar dhe mbrojtur Evropën kolektivisht. Integrimi i rajonit ton nuk është vetëm i një rëndësie të madhe, por është edhe një rëndësie strategjike. Fjalimi nisi me rrugovën e përfundoi me demaçin, duke ngritur në këmbë një sallë të tërë. Me këtë kronikë po japim fund për sot emisionit frontal, gjithmonë duke falendruar që qëndron me televizionin të shtatë dhe duke i kujtuar se në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve, kurse në kohë reale ju mund të informoni përmes Gazetës Ekspres.